Drec nëse ke diqa për në gjipin, po. Po, unë do t'isha dashu të ndajna më shumë të kjeca e përgjurit dhe të skadrë të Balkanit, ko e din që kjo skadrë ka me përdes ty e fantastik, duke njësën nga Albion Ramani, Lindon e Mërlahu, e të tjerë natërështë, por e që doja të pysja e drejtorën sportiv në gjipin, dhe një shtiroj titullin kampion me skuadrën e Balkanin, pra që futbolist mund të largohen nga skuadra Balkanit dhe cila do tjetë kostit që mund të ftoj Balkani pra nga largimet të futbolistve gjatë afatit kalendar të verë. Si se di që shumë skuadra kanë shprehur interesim për Ramanin, pastaj Emerlaun e disa të tjerë. Faleminderit, faleminderit drejt për urimin. Patjetër që kemi, ju e dini sepse jeni këtu më afër na përcjellni më shumë. Kemi me të vërtet lojtar shumë me cilësi në ekip, lojtar të ri, të cilët janë pas këtyre paraqitjeve në garat evropiane kanë zgjuar shumë interes në ekipet e ndryshme, ka pas interes edhe në janar. Vendimi ka qenë, domethënë, Krasniqi na u largua në janar, siç e dini, në Kluj, sepse kontrata i skadonte verës. Ka shumë interesim për Ramanin, është fakt, dhe besoj që ne kam thënë, besoj që Ramani do të jetë lojtari i cili do të ndoshta këtë verë do të largohet nga ekipi dhe do të bëjë një transferim, domethënë, në një klub edhe në një ligë më të fortë evropiane. Emerlau është, unë e them, diamanti jonë i klubit, sepse është tani 20 vjeç dhe po bëhet si lojtari kyç i ekipit. Pastaj kemi Dellovën edhe disa lojtarë tjerë shumë interesant. Sidoqoftë do t'i shohim ofertat sepse besoj tani me përfundimin e kampionatit do të konkretizohen shumë gjërat.